dhe jemi mundu pas këtij ndryshimi, jemi mundu që bëjmë një organizim për këtë ndeshje që për ne është shumë e rëndësishme, zbashku me Gjencin edhe Ametin, po ashtu edhe me Bajramin që kemi punu shumë për me bo këtë listë. Nuk kam qef me thonë kemi shumë probleme, po duhet me je këto, me gjithë se kemi shumë mungesa, po si do qoftë edhe ata që janë llogaritmi shumë. Si gjithmonë, ne përgatitemi për me fitu lojën. Se cili prej ne, po ashtu edhe lojtarët, dalim me fitu. Për ne është kjo lojë shumë e rëndësishme, që them drejten, edhe për ne, edhe për futbolist, po edhe për tifos. Është hera e parë, si pas dy viteve, nëse ju kujtohet, kur kemi pas lojën e fundit në Kosovë me Shqipëri, dy vite bëhen që nuk kemi lujt ne lojë miqësore në Kosovë. Do thotë nuk kanë pas mundësi shikues të shohin këta idhujt e vet. Në këtë rast kemi shumë futbollistë që për herë të parë paraqiten në Kosovë. Do thotë mesin e tyre është edhe Valon Berisha. Pre momentit pranimit të ftesës nga Kosova, Valoni asnjëherë nuk ka pas mundësinë që bëj paraqitje tek vendi i vet. Do të thotë është një moment edhe për Valonin, po edhe për shumë tjerë.